është vështirë për ta përcaktuar, do thoja diçka në mes pasaj që tha me Naimi. Për mua marrim modelet më të këqija që ofron perëndimi dhe i ofrojmë si zgjidhjet shpejta, eksperimentojmë si zgjidhjet shpejta në Shqipëri. Vazhdoj të insistoj që nuk ka asnjë benefit shoqëria shqiptare nga programet të tipit Big Brother. Nuk më shqetësojnë fare, unë nuk i shoh, zgjat mos i shoh. Kjo është një temë komplet tjetër, nuk ka nevojë bota, mos më thonë më. Si jemi si shoqëri sot? Si jemi? Jemi moralist, jemi të vërtet, jemi me nuanca moderne, tolerante, liberale, me shumë pjesë nga e kaluara. Jo, nuk jemi moralist. Me gjithë respektin. Nuk jemi konservator. Të lutem. Asë njohim konceptin e konservatorizmit. Qartë. Jemi thjesht një, si ta thash, po jemi thjesht një shoqëri që mundohet të imitojë atë që bëhet në Perëndim. Janë shoqëri ndryshme, ajo që flet Genci, ajo që flet. Genci është sipas këndvështrimit të vet. Si jemi? Që Genci flet për Londrën dhe Milaimi për Stokholmin apo për dikët për vende të tjera. Kam përshtypjen që ne nuk është marrë. Genci kam përshtypjen që Genci ka aftësi. Nuk është Gencë, falso, nuk të ndërpreva dhe korrigjove çfarë profesorin i tha. Më dëgjo. Ti s'e ke muhabeti, kjo e muhabeti mos më pret ku të më presun. Dakor. Po, më që korrigjove profesorin i the që të dëgjosh është nga. Po flisja, mos ai në hyve të tjera, mos ai më the mua po në hyun të në kocën e hyn ti. Dakor. Ndërpreva unë. Mundem ta artikuloj deri në fund mendimin, lutem? Absolutisht, po. Nuk bie dakord me ju në rastin kur thoni që marrin modelet më të këqija nga Perëndimi. Sigurisht që ka modele të tjera të mira për cilat ne mund t'i marrim, por që ne nuk mund të bëjmë dot Hollywood në Shqipëri sepse sa kushton filmi James Bondit, kushton gjithë buxheti jon për të paguar mësuesit, policët edhe me radhë, më kupton? Kështu që nuk mund t'u vazhdojmë këto modele më të mira. Ajo që po të them, që jam dakord, është kjo që kur ca gjëra për shkakun për cilat ne që jetojmë këtu i shohim dhe themi është gabim mënyra se si ju artikuloni apo mendoni, se Milaimi tha që nuk është mirë ti thua dikujt që është Milaimi, nëse 2 plus 2 unë them që bën 4 dhe ti thua që bën 5. Unë nuk mund të them që ti ke një mendim ndryshe për 2 plus 2-shin. Unë po them që ti përgabon sepse 2 plus 2 bën 4. Dhe unë jetoj në këtë realitet ku 2 plus 2 bën 4, kupton? Tani të vetëm mos harro që unë jetoj, po vetëm një informacion ty po t'jap. Prapë, unë jetoj në Shqipëri edhe në Kosovë. Mund ta mbaroj. Tregoj që jetoj në Shqipëri e në Kosovë. Po t'lutem, fal. Është